Sali Berisha zbulon planin që ka përgatitur për të fundosur Lulzim Bashën, zbulohet se çfarë do të ndodhë në vim. Ish-kryeministri Sali Berisha pyet nga një prej anëtarëve të Partisë Demokratike se si do të veprohej me Lulzim Bashën. Berisha u shpreh se do të mblidhen firmat e 1500 anëtarëve të Partisë Demokratike dhe më pas do të kërkohet një mbledhje këshillit kombëtar e cila duhet vendos mbi referendumin ku çdo anëtar i partisë do të shprehet nëse mbështet ose jo vendimin e Bashës për përjashtimin tim nga grupi parlamentar. Kjo nisëm do të ketë ndërgjegjësimin e demokratëve për situatën e krijuar në Partinë Demokratike. Do të mblidhen firmat e 1500 delegatëve të kuvendit kombëtar dhe pas kësaj do të thrasim forumin më të lartë që është kuvendi kombëtar i partisë. Në çdo gjë do ta zgjidhim në mënyrë më demokratike. Do t'i kërkojmë kuvendit kombëtar të vendosë që për vendimin që mori të shprehet me referendum çdo antar dhe antar i Partisë Demokratike në të gjithë Shqipërinë, u shpreh Berisha.